Shepet s'ka të nuset s'pari kështu. Boll hyle, nga? A di ku kena me shku sot? Ku harliku se pi pra ume ja kenis. Ku ashtu? More, të s'ka ka kërkush? O, Zen! Zeni! O, Zen! Ja. Qyre, mos po s'ka prek sena, s'kur gjash. O, Zen! Zeni! Cili Zeni? Unë në unën. Qaj që të sen? Ej, dvroj, po dvroj. Ti lo zort me të unë çat të lostë. Ej, mos të tall ti me emrin tim. Mos të tall ti me emrin tim. Po ku e ju e ju gratë, veç të të vetë keni qef. Me të quhet e tu, nashta. Pa de, veç atje. O, që kjo që të më qu. Jo, nga! Kena me shku me gju futbol. Ku? Shtu e 20 cent. A i keni e mirë se të kërkas që ka porë, dhe? E, ka të nori zona, i keni gjej mirë. Pa kur kom pasën e pare, ti këty një vellon gorabia janë. A di bre ti që mu, që i babgjyshi jam. Pa ju kanë lonë metë, bre, me shku me lu me top në pleqni. Hej, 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 fol për veti, ec hajde që ko për ma, set. Qyre qa pjo them? Kur t'i bi kësajna pipilis, fish, a vëden kështu që veshlloj, janë nisë një lujës. A më rëmesh ka të nërë? Po, po. Qa kështu? Që këtu? Po, po me takoj. Po, po. Hajde. Se prek. Çfarë të interesuar? Për mu e nderum një kafe të vogël. Ju? Një pa plum. Pasha zotin pluma s'kena këto kafe, po po, plum s'kem. A me sheni qëta? Pa! Kua? Qyre, një e funit është. Hajde. Kush fita, fita? Po. Qe topin, ha? Qaj. Qe? Pena! O djallë, e që po të mësë zëgi pulës. Kush zëgi pulës? Ti knus, po, knus, hajde, hajde. Po, mund, hajde. mund, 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 Hajde. mund, mund, mund. O djallë. No! A, bo fshaj se pasha zotin, boll, fort jo mund tue. Na, a shkojmë për të shpia, na shta na ka boje takla gjylja jote, na i ka fshot buke e hom atje. Fort jo midhnu. Që, Po, po. qyqja të nju, ta beshej qyqe, pa kjo dek, për zgjolli, futa, pa, pa... Oj, non! Po pse më keni lënë vetë? U pasha zotin. Kur qëlla gruja që është të pëndure, tu ta kësha morë dhe një. Ha! Hajde po na morë të këtë. Uh, ha. Puna morë? Oh, oh, oh. Të boj qyqa, e të desh krejt a? Jo, jo. E qa? Duhet këto dothën se leshaja. Nuk bën ashtu. Që, a një me papu që të supës. O, zot, o, zot. Ah. Oh, ah. Ah. A, po dalka, bre. Po na, po na, unë gjë krye, po se më këshërë mue. O, pasha zotin, ja nisa, ja nisa veç, s'të kem sot për punë, hiç. Mi e di se diçka shpina po më shumë. Po kur je konë vret ti për punë, hajt, kur kallzon drejt që të hongë pa të keq të këne kepve. Oh. Vallahi gjithë, ti pa mua sen s'ke mujt me bo. Që veç po këshyrë pi këshie mos peshe gjevrin atje. O njeri rrenc. A ja po më këshyrë, unë pe këshyrë, unë pe këshyrë, ja po më këshyrë, për mu këshyrë, ban këshyrë jona, që të për qata. Ja, ma ke pjellë që të ketë. Ku nuk di, ka këshyrë, ku këshyrë, a pa këshyrë, a s'pa këshyrë. O njeri rrenc, puno aty, se për me hongër po deni tonë, ec puno, për me punu do të me hongër. Po i grua pa hongër, nuk i as takat, nuk i. Do të me pos takat me punue. Po zoti pra she që aty puno. Hajt Allah ilja zoti, se veç e kopa ato kër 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 aty veç me të po hollë, ku që kështë ja kështë po të këshyri, që si të këshyri, që, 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 si të këshyri aty kështë po punoj, po të, o, o, si e punës të drejtë që të hamë. Po zotin, qysh be keni tabiat ju gratë. Kur s'ju nolet kjo hiç veç lapa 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 lapa. Po po noj grue, po në naj sene, lëdire naj sene. A je donë me më hongër me mu këta me punue. Ku ku nona jeme. O ty be mos na i presh një trunin një burrat. Se edhe na nolëm, po Po e do të me pas me rrit tru për për drejt që të pas tru s'ki po hec. Po na çatë. Po është zoti lek të llafe më po, e din ku më baba. Ka shku. A se lej babe, e njëri po të se gja po të vyna ja i vetëm ty bëm po më në këqyre, po të këqyre, ai goti të deka qyqja. A be gru se na kish pru që të naj kënatu ja diçka, na kish një mua. O, kuku për mu të zezë, o, në quna, o, kuku për mu të zezën, o, po më dhime qaj djallë, hall ligë. Ja s'po ko qa hanë, po s'qa si farë sene të shirit, se ty ben ta kish ka ki dhomi as ty as ati. Ja, mos dhime djali, ja se unë e pja këshyri nonën, nuk ka çka dhime djali, hiç ti gole mos ki për atë punë. Ja. E, që që shi që punë ja budol, që? Që, ku, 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 ku. Po, vallahi, boll mirë e kije. Që? Budol, po ma mirë unë e punoj e di çka hase me ti lonë ty. Ku ma di çka na qet. Allah hile po na që aty pra she me hongër, më vesh, me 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 nejt aty të me të këshyr hollë ku kishe për një me e kom të punu, po na Allah hile. Ja, ja, edhe për të punë tjera, po. O, Gibo! Ty, ty! Pa ty e vëre, nuk ka ma, pa thët, ka ma, he që e mërë këto pula, ku po mi bojnë votë. Ka po mi mshef kjo takla gjylla e djallit tem, me mujtë me gjetë dikun kësajt po të bojtë bi. Boll hoqa me to. Mërë Ka janë, ku mi kanë mshef, Ato pulat bojnë vo kur pa nalë, po. Vallahi, s'ka. Mi kanë mshef. Ja. As të s'ka. Ja. E valla që qa po të thëmë. E pasha zotin. Hajde. Veç ka ka shkru me hip që ka me rua. Ha, se tash e presën e kur të vinë ato, kur të vinë këtu. Apo më është që tu ka me nejtë gjithë ditën deri të vinë. Pasha zotin po. Hm. Eh. Hop, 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 hop. More burrë, po, po mu merr kanë met, pasha zotin s'di qysh drypi tash. A thua, more, ku është ai Reza? A djali jem, tash me zhdryp s'muj. Ai sigurisht me takla zylën e vet, gjithë ditën masoj nganë. Veç gojën ja këshyrë. Bre ja rabbil alemin, akshami mos i nxoftë edhe ata. Hm, s'di që... O, Rezo! O, Rez! Ja, qështu me nga mas gruje, po saj. Ja. Ty vendi që është drypi. O, Rez, o! O, Rez! Po të zen. A? I pesti kerr, kerr i bardhë, që gjashti kerr i bardhë që këtë që në gjeja. Hajde, ule, hajde se po ta thejka, shtu, hajde, i këshyrum kerret, hajde. Po. Ngëm, se ty po dhe se po ta thejka. A mo dije se na punë që kena mirë që të hesë. Pse si kena na punë të mirë? Jo, valla, boll mirë i kena punë. Me hongër po, me pi po. Tre veta pe i kena në ditjet, rrogat edhe 6 dit, ue, edhe 6 dit rrogat a, po po na thejka more. A, po, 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 rrogat ha mumin. Lojë prom shefi më ka thirrë, tha kitë porë, tha kom ja vjetë, tha për rroga. S'ka morë, tha asë një cent. Qa ka thonë shefi? Porët. Po dhojt, na i zguzë me prekun porën, ta, ta rreje edhe edhe shefin ta rreje. Po po ves, të në ishte në gishta në gojë e fishllën. Edhe të zdi sot ka morë se shefin në punë se. Ma ke prish terezin ketë musle. O, po se, kishe pos punë shumë të këto, qëre të ka bo reni aty për kafe. Sa vete e në konë? I teti kerr i bardhë që kë. Që të ka te, bre? Po, po jo, bre, mos s'po kam qa bëj ngam. Po ti punë këtu s'kije, bre. Të të kafe i ke qitë që një muj krejt, ane ma ke prish terezin, thua ti ti, sa s'po mund, është të njerët me kamion, apo vinë me morë kafe të na. Kap, kap, kap puna, kap puna, fshi, fshi, kap. Ka da, ka da. Fshi, Po, a- të ma prish e lukë, të ma Am, prish. am pagun te a shefi? Po, po, unë jam menaxheri do asë në cënë s'ta jep, hes. Po, po, menaxheri jam. Ec, mërë. E, kap, kap, kap me refshisën ato puna, si si shumë po këto këto lula këtë me, me, me plon. Kap e shi, e sa këta plon. Po, po. Janë, dy, tre. 13 e 14 që këtë zenë. E qysh po thu ti me i fshi fletë e lulës, a? Po, po, fletë e lulës, ose në çdo ditë, çdo dy ditë i pastrojmë. Se më vjen ai kështë në kënë kërkoj. Po, da, po, se edhe, edhe, po, edhe po vinë shumë, dy veta. E, keme po të që shkon po këtë. Ka fshijet, për nëse këtë janë nisën edhe vinë të në gjinjë edhe në. Për na, po vëllo. E, ani, ani vëlla, ma se po na rrit ka rroga, edhe marrë me, me punu, s'ka lidhje, vi, pa alo vi që atëherë kur të rritet rroga, une. A mo në për veti ku me nuot zen, që kamarierat bojnë pare, që kur tulna unë këtë që ja bëj, të, të, të numërua, të kur të s'pas ka, të, të, të as për veti s'pas ka i shefi jo, po më do këtë. E, por e është si gjini. Kush është gjini? Se është tashtini. Qe, qe hakareti, e beshareti, zonë, vetë fol, vetë kesh. Gjini është ajo lompa e të që e fërkën edhe del ai. Lompa Aladinit që dhe në lëd, ai cërtani, që ti plotëson tri dëshira. Kush është Aladini? Qaj sta? E bre zena Allah i. Ku farë budalla ishe ti, a? Pse ore po ore ore çatllon pe kë, ja ku vjen shefi. Për me a? Po ty. He? Ngam, ngam, ngam të mor. E morëm një ditë bashkë, dolim te ujt, e morëm edhe nxjerrëm gjinin bashkë. A, po. Na i plotëson tri dëshira. Për me a? E, unë e di, unë e di që ai lypi gjinit. Mas të ka që ka që di unë e që ai lypi gjinit. Ja, ja, që ka që. Ai del nalt me te, o, o, o. Ja, ja, shka që është i madh. Ja, ja, së është që ka që veç që fërkë është ai. Hmm. A mo të është një gëm, kap, qu, fshi, edhe të naj, dolëm. Po, po, ka, po, po, fshi veç unë, fshi edhe ti mëre, ti je këtu në punë. Kush ke menaxheri këtë? Ti. Kush e kollon për ma, e, Aladinit? Ti. Kush për nërë? Ti. Uh, ku, ku. Ti u këse, ma, ma, ma nxirre. Qu, qu ka për qu. Aha. Ej, o zen. A po vjen në shpi tone sot hojna buk. Për na që. U pa sha zotën, ma na hojnë 5 veta, hojna në ngjyna bukën. Ta. Na then. A ka autobus? Se ne ve, ve, veç në tren më konë. Jo, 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 deri te gjysa udhës du të me jetë s'kom, të ne aty është autobusi, veç për mahallë. Veç mahalla jonë ka autobusin e vet. A s'ka për qytetit, a? E me qa shkojnë, a? Kom de. Jo, ja, ka qitë nona jote fli? Jo, ti veç ka qitë nona se di, pa qyre, diçka ka qitë ti. Hajde, pa se s'ko lidhje, hajde. Ka më shkon? Te nona jote. Si të më shkoj ma? Që është? Se s'pë merë edhe tonë. O zot, o zot, që qërë që ka lonë zoti mu në shpak me pushu. Pa ty. Shuj. Po më duket pa një zonë e bobës, bre. Ej, cëllët bobë, për ty baja i në për kozhina të Allah hot në i sen me rosë. Boba ja moj grue. Po dhe jyti. Shuj. Ha. Pasha katër qitë opet po. Zoni tina është. Ha, kumbre. Pas një zotë shtrigonit për një ty bënd di. Ma grue, ma se bobe kam në. Nëse thuj është. Dhe ta hanë të drejtë Unë të drejtë që të hanë. Që çfarë konë, si të manikenit. Fa, që, që ka të hecin bëbrrecat në Po, po, më hanë, se njerë në mirë e hanë. Fa, të hanë që shtrigat. Po i grue, mos të rëdzu bra naj sen. Kush ej? Boba de. Po ju e bëse veç thirë vallohi, pa lidhe mi afru që atë. Po po, po lej lofe që se bëllë përshuve që edhe pas edhe një lehe kim. Qu, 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 qu e krim, hec. Qu. Shuj. Allah, ja për të një zonë e tina. Shuj e grue. Vallahi, diçka ka gjetë. Ju gjetë dhe gjolli juve, pa qysh në boshë që së mblatë nga duhet qofën me therë, po ka dalë mërë se se gjolli. Po, po, qetë, a erdha. Po, drejtë, që ta me bobë, nalë mërit fshi, në një të rrë. Po, më këtë, që. Mirë, bobë. Ore, që bre. Ore, gjo. Po, po. Qa je hyp atje, bre? Qyre qa e hyp. Ku, ku? Jam hyp që ka e s'mo muj me zhdryp, pa pse po merren met. Ku? Po çfarë zëri po të po me hyp kanal? Çfarë zëri? Ty, ty, Allahi, Allahi Ka dole, ka dole, ka dal, ka dal. Oh, ha, ha. Jam tut për ty shumë. Po qa ko me lyp qyqja, vë, hi me lyp atje na, qe? Ma i grua, ma bëse plak gjena, ha bu e bobë ka lyp? Po, vallahi, po, se po mi mshef kjo zyra jote. Po mi mshef e ela me lyp, se me të ashtu po merren me, s'mu zoj, as më zhdryp poshtë, as dhe Po, kush t'hypi këtu o bobë? Vet hipa. E qysh tash po të mirren vetë? E po merren me, se s'po muj me zhdryp poshtë tash. Shyqyr që erdhe. I lumi unë si të kam djali jam. Ka dalë bre po. Po jetë qa drejt që po përfulit është se qysh ka hypë zhdryp këtë drejt qa Ma bre hypë. grua se po përzuhet edhe ne. Ma hangër ymrin edhe mua ma hangër ky. Po. Ymrin ma hangër bob. O bir, ka dole, ka dole, se më me i thyë konë Po me dure. pse po hyp mëre kanal të vuhet ti bie te shtëpia ti bie. Ande, Po vesh ka, ka dole, Qyqja ka ju, dole. e jora birofshit dy, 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 po re po vroh një dy të dy Po gjeloze kape me grua qyr. pak e mos bën llapa llapa. Kape, kape pak se gjithë. A Qysh, ti të bren, gruaja, ka- kësaj ka- gruas tonë edhe s'llapa Ah, llapa. s'pa Pas ma vajnë. qoro bob me ty. Ka dole, ka dole, ka Po, dole. qe, qe. Qoro Ka s'ka me ty dole. o bob. Po ka dal. E pasha. Ha. Shyqyr bil Uh, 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 uh. Ka dal bob, ka dal. Hajde. Muju, muju. Hajde. Muju. Se ma mirë se bobs me t'ja lujt në kohë. A djali jam. Ah. Ah. Qe, Hajde bob. qoftë. Hajde ka dole. Hajde ka dole. Oh, oh, oh. Ka dal, ka dal, bob, ka dal. Ha, ka dal. Ka dal, t'loft, huë gjatë loft, ha. Hajde. Po dën, ku e ki bre, duksin e kës? Ah, duksin e ku, ma ka lanë nona. O, xhamperin e babës, xhamperin tem, plisin e babgjyshit, kejt i ka lanë, që një vjetë si kish lanë. Sa s'keni maqinë jo këtë nga të sa? Jo na kena maqinë, po s'ka kush. Po më nej, kush e lëshon? Aha, që ka në nona jote? Mu ka dez. Qysh mu ka ndez? A di qa mu kujtue? Ha, Kur kom pas punu në Gjermani që i grasha kamionet. Që si ullë ngushta e në konë, qështu isha me kamion me 5 prokolica. po, po, Gjermani, po te ikë, bre, zot kom po në biciklës të e kopë të në gjepë, të së po, po, bic- Gjermani. Po budall. Ti me ishe budall, bicikla i ka veç dy rrota. Asoj që ta s'po më i groj, kamioni ka 6 a 8. Gjashtat, gjashtat rrota i ka kamion aty ti groj, sa i rrën dy onë, bicikla po rri veç drejt. Ma prishë më më janë nisë më më lukë të valloj. U dën, e, ku je mëre, e. U dën, ku je mëre? Qyre bre ku jam këtu bre, ku, ku, unë që tu kesh asë që kum livrit. Që e shku ka slash bre? Qa po mik? Ja, ti lod. Unë që tu kesh nuk livrita dhe mos bë bre këtu gjeste, mos bërtit. Këtu hina në katën, na këtu nuk bujna zhurëm. Ato as nuk ka menaxher, as shef, as kurgjë. U, po në mena tash s'ka komun punë mëre. Pa jo, dhe plus po të marrë të shpia jam. Bohëm shok. Ja, po mirë. Ka ka puna. Po dhe. Hajde, hajde. Po të po je mirë lloja, ma jeti? Jo, jo, unë nuk jam djali tina, i dojës binak si jena me të bashkë. Për ma? U falë, por zoti se ka këna bohor, unë jem doni, djali i rexhës një pi. U bëdo, u bëdo, ceni e më i lëp. Ja s'më sha ku kunon sa se t'ja nis ti si se shumë ko lukë të bre, lukë të vlla. Zar pa i ngjitë syzat, që ta s'vrejta. Edhe më sill më re, majmuni znuna, edhe me po bo vem të rri. O që e ka bu një djali 6 vjeç, që djalit hajdarës që e ka shpinë qinal, që e ka bu kur më ka ngu ca i mu, më ka gjujtë guri, po dhe ka rri baba, kithi. Po, po, se ma bu të baba në dem jashate, tre. Po ti se ke po babën tem, ore që i ka qeropat e leshta. E që ka gojën e madhe, po me çfarë gruje ka e valloi bëllë. Çfarë të zezë, më ka me pas gruje. Edhe emrin e kishte keq, më ka kallë. Fare. Jo, më ka kallë, lëd, më ka dez. E që ka në me baba jotë që po thotë i, i, i tren. Bob. Po, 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 do, le, në më që që ka, i ljo. Ah, Rrit, rrit. No, unë nëse du të na kërkojnë, olla, hajde, hajde, ecëm tash. Ah, s'kuj si dutësh, vëllai se ke po atë Pa ja dronkat e nonës tem, se nona e ka numrin e komës 47, shku ta fut fytyrës të kallzon. E, a kena bre gote me shumë rrit autobusi se s'jam të mujt me ecë vëlla. Ja, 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 se s'po hyp në autobus, ja, se që nga të shtëpia. Sa ora 3-400 hapa është. Shumë që ka s'ka po ti mund theshe tre autobusa në reja, tre autobona, çka më theshe disa të vite puna. Po ai në rajtë e se qyre ka të eci, unë vjen një një autobus. Ku të nona vjet tjetri, kur ti atje me shku me kry nevojën, vjet tjetri, çaj treti mik, se jam të kry nevojën, taj po miku, po të marr të shtëpia. Te puna. O, no, ma, atë veç luktën dhe mua prish mua, o, Allah. Po, në të zenë veç me thirë lukth, pej sot me të njëtë me thirë të zenë lukthi. Hajde, të ka e së ramite. Hej, a ti kona specat mos? Ja, ma e pa të se ti po për të me tonë atje. Sa poshtë. Allah po di. Mira. Drishët. Qyre qa pa të them ty, hej? Qa ty rri mos më livrit? Mos shka kërkon qa ty rri, trus. Rri more ti këqyri punë tua, mos, mos më qyr ti mua, këqyri punët tua, burrin tëne. Drejtë ta. Hajde Rexh. Je me mua kurgjo. Dhe ma shta ujë. Qyre ty qa pa të them, hej? Ja s'këshyrë drejtë që plak, që që, qërë me lula luna, lëfë shmesh, qyre të rejtë qa pa të them? Mos më nga mama qetina. Jo, se pasha 40 që tope me, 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 ka stil pe bën. A dhe pse pe bën veç mos bre mos po na lon bosh neve me punu. O i gjukë, me veç ta uj i vadit e qysh ke tu i vadit, e mas baj gore me mu e tash. Mos e plako, gjena. Po qa këta uja vret një të bej kuja këto? S'vaditën më e ka i tërë se ka me lirot hale. Allah i legru e vadite se ka nisë më malë që u marrë mulloda dhe vokti bukë zvallosh tash. Drejt që hanë si boba se i biri tërë pjatë pas menën të buka. E zëtë në. Po e gjue, qubre, qubre se buqës tarifit, ju kishin rritë specat, na, na ju kishin bu. E drejt që të hanë, kuj pove? Lloj gruaja me pi rrugës, tu eci posh. Pasha zotin që një specat ju kishin bo për qef, edhe gratë e hallkit zuja bre. Ej, o ti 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 drejt pa mjet në dorë pa të them. Qyre ti ti punët e tua kërsh e ki? Qyre bofshet e tua dreq që të hamë, veç kqyre gratë e hallkut. Vallahi nuk e di, që veni jem shkret. Shkret, ama shkret. As bosh, as sen, as të kështa që kemi një qëta kështë e ka pak. Po i qyqe, po ty aq ta shtron mena vreda. Po unë e gjithë kom punu i grua, po ty s'ta ka dosh punën kurrë. Kurrë s'ta ka dosh punën, hiç. Po ti oj qyqe, ti a pe sheh që krejt punë vetë jam tu i bo. Allah, i lëshuj se bashkë jemi tu i bo, krejt bashkë jemi tu i bo. Që të mirë që pa të thëmë, a vred. Me që të gratë këshive që për, pe, pe, për men, kur pe goja s'pe hiq. O pasha, rezem veç ku ta pash një ditë në mal vjetët të sot që atje ko me të lonë. A po merr vesh ça po të thëmë? Allah, i lë i gruga e me qka i të thonë. Po sytë janë mërë për me po, në ka të jetë si udhët me këshyrë, së një msheli sytë. O pasha, e shet, ta ka hungër drirë që zemrën, hiç mos ta një ty. Pesë të kallë zëj. Pasha zotin e Allah mërë e kije. O e bom, o ko në una qështu? Ku, ku? Dhe dri... Së të ka mërë boba? Ka shkoj mëre? Ronja ju, e mëre zët. E po ronja ke që ishe kon po ku zunt ka të roj, ka që ka që e sem si leshet kon. Se që ku dreshin me taj? Po që to ke mëre ungjën? U ta, unë të, kush më ungjë? Ai s'di me najt ungjë. Ungjat s'e lojnë më najt ungjët. Dreq bre, plak dreq është, plak dreq. Ku, ku? Ku është e Ka qaj mëre të u ka që ka bo me ta? E, bob! Haj, nonën e bobs. Ku, ku, ku. Uh, ah! Hajde, gëmë këshirëm ka shkoj aj post. O, ty, be, ta, ty, pe, o, qyshje. Jemi, e, qy, qy. Kada, kada. Qyre zanë? Qa bo? Qyre zanë qa është pallati? 16 kat. Qyre? E që nuk është të zidu me krejt? O, lët, knenaj. 16 kat. Pa, po, 16 kat. Në kam banesën 16. Pa ti e budall, po ti 16 kat unë nis, po s'kena mujt me çu deri në fund se s'ka pas material. Qyri kocka, qyra, a ki ti si kocka te shpia, a kina më? A kina dhe asfalt, po s'kish asfalt e, një na mytë aty. Po, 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 ka kallëzu Afrimi për juve. Oj, non! Ku me të mbre, ana i kështu mëre, ej, non! Që i ka bënë të zemë? Një ujë zemë lë. Po, po, dollë, nevojë në banjë krytë, mos ma këmë shpinë këtu. Po, ma një. Valla bre njeri interesant isha. Bo, bo! Qyre, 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 zem, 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 Po, kush o ky, non? Zem, zem, Po, no, ka dal, ka dal, no, ka dal se shok jemi, zem, zem, Pak të! Ka dal, no, ka dal se shok jemi, është ky. O, baci Hamza mujte. Kush o baci Hamza, bre? O, lët, ku ka ky baci Hamza? Ky është baci Rec, baba jam. Ah. Ky lët, në ushtrina kum bashkë, Jugosllavi kësin, kope, punojna bashkë. Dreq, se thonë, po qa u bo më që ushtu më donë këtë? E të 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 Oj, non, oj, non. Edhe ty dreq. Bre, mu bo, oj, non. Dreq, që je. Po, qyqe. Që të përbur ko ka ven i shlirë, kur kush me më pengue jo. Ko ka ven për marak, që shkom qefune. Ja, e mërë bos të kësha pos, atë halokën tem gjallë. Ajo është kujdes për mua, vallahi, do mu menu me këqyrë me marrë një, po se di, dhe në kysmet. Ama nuk qëndrohet kështu vetëm. Ja, bash nuk qëndrohet. A, Pasha zotin. Hm. E pasha zotin. Hm. Ah, po të ftoft ko ka more bort. Ho, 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 rez, o rez, bre. E pasha zotin do me metë qëtu. Haj fort që ja kalë me bre. Qysh mu çu tash, qysh me dalë. Hm. Eu, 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 po që po shirën. O, rez! O, rez, bre! E pasha zotin do me metë qëtu. Kujna ke bobs? Shë ka emnin? Ah, unë kam emnin Zen. Kjo i grue, po belbëj ka po shlefit ka. Jo, jo, unë nuk belbëj, në jo. Po e belbën, ai ma ka vëllon në mua Zen. A kështu Zen e kam normal. Po cëllë Zen a vi? Non. Po ti në rrë që zemrë. Dal bre non. Allo, i boll mirë ta bolli, se s'pa po është i pa vete cilin Zen. Po ka dalë se kjo është Zeni shoku jam te puna. Që punoj me të, nuk ka dalë, po, ti me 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 sigëll ka dalë. Po ka dalë. Në ma ke bo krytë si peroj, qështu të më hi. I kujna je bocën ti? Më një jam i alushët. Nona e ma ka emnin Duqe. Qysh? E kena dy lopë, kena një ves. Duqe? Po, ja ka nis mu, mu bo speca të na, jena të nuk të shti të shi, patligjona, kastraveca, kep. Ba, ne, që. Nalë, nalë, të që ajo Duqe, po më intereson, qysh Duqe, a o Duqe kështu? Nalë më këtë bobën tërë? Nuk shë po, ku ti e syza. A po, ndoshtë. Zen, Zeni, që kënire? Ne, baba. Duqe. Alë, a e fort ish? Po, po, e hakërë. A më shë gruja me. Njerëz në tjerë ju kanë dolë speca në boshë, na, hala të i mirë, more, të. A je mirë djalë? Po mirë bre, bre non, a je mirë bre djalë, ka dalë se tranut mirë, ky normal është non. Ka dalë. Ky normal është. Ah. Ky punon me mua, bre, po veç se pruna për dorë sonte. Ah, hajde valla boll mirë se mu ke ka bo dorkën edhe edhe mu më ka marrë unë ja po hamë të në bashkë tash. Jo, unë që pengoj në jetë, s'ka lidhje. Ja djalë jam, boll mirë ja ke nis me pru ata punëtorë tu, boll mirë që ja ke nis me pru këtu. Cilët punëtorë more? Po djalë jam, më shefa e ka nis me pru edhe tjerë punëtorë qështu. Kush më shefa atë? Po bo bre, po. Më thonë që më ka dofni, po, dhe që më sfëll. Aha, aha. Dhe ti, qëre pak shpita. Po pëlqen. Po djala, ke kry naj shkolla, naj sena, qa bën ti? Po po, në shkollën e kom krye. Ti basa të shkollën se ka krye. Po çfarë kryme ke? Jo, po, unë në shkollën e kom krye. Ah. Po, dhe kotën shtetore e kam të lexu me ves, ma kllopin për pora. I di shumë farë nuk. I meqë. Mu për shpejt e matematikën e 70 40 bojna, pse, po i saktë, nuk e di sa jam. Sa ta hapu kena bo pore me këto punët. Po të, a ke kry naj shkollë, cëllën shkollë tash e ke kry, se sa s'mërra vesh ta the. Halo, kryesore në shkollën e kam kryme. Në shkollë e kam krye. Jaft, jaft është. Pshtet të mbak, pshtet. Që, po. A ke A din anglisht e lajle. Po, më qysh në këtë ky. E din, a? Oh. E 7 days, çka i thujnë? Kifle. Bravo. Bravo, të i për ditë. Pasha zotin, e ti ka. Fort është, a ka pyetje tjera? Qëre? Çfarë? Nga pak djalë jam. Ha? Boll mirë që po dishe. Ki morë më mësu mue me hi A TikTok e ta qysh pe thuj. Me lula? Po me i di se nuk po di edhe bash mirë. Hajde se edhe naj llaf qysh qysh pe thue. Fali, fali që shkon kafe, fali, fali, bre mos vjen more, fali. Di ma ky edhe rusisht din, po fali anglishtën. Po mre, of course, I can help with... Qysh ke bre? Ah, anglisht. I can help with you for me. Yes, very good. Valla, po di ka pak pasu. Se që do. You have a good wife, she's she's a danger. Ja, Allah, sa Lene bre, lene bre, këtë po pasha zotin e madh shkoj. Fali more shqip. Po që zi anglisht tash në çfarë fal? A din unë anglisht ju? A Jo, në çfarë jo, jo, lloj, unë as din sen. Je, më djalë, jam. Krejt budallo, po kishe kjo bi naj shok pak ma të metë, që mësaj. Dhe budallo vjen e tonë, i mërë Allah, një but budallo bo. Shuj, shuj, shuj. Po. A kjo bo, qa qa bo? Qa bo, qa bo? Shuni dhe, shuni. Qa po thot? Hë? Afra edhe ti se du, po. Afra në fëllë bënë kështë të një. Shuni bre se bobën janë një vazonin pa shas zotin që një. Po qa, Folim më na? Pa, no, pas pa folim na. po qa dreqin ki bo, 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 tu ka mush, aj truvish, bo, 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 bo. Shuni se janë një vazoni, shuni. Dan, e kush a boba tash? Boba, është boba, kush është boba? Nuk është boba, pa, babgjyshi jam. Pa, e boba tha mre. Boba i tina i. Ky që duhet është boba jam. Dris që rronjën e keqe jam. Qu, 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 shkoni mas regje, ku e drejt që shkela, ju dhe dri. O të zenë, ka doli të shkollë të rëzush. O nuk, nuk. Ku, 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 e moj gra, moj gra. A ko më ma të bëdallëm që të rëpë të bi, më share zenë, ka më përshni mene. Krejt të e bëdallëm. Ku ku e dënë, që që më një njeri dek, që një njeri dek. Vëllai, bo, pa po duket. Hajde kthehemi në ngërshë mua të shtëpia. Hajde vëlla shkojmë. Pa pritni bre, pritni se ty bendijet kë kur e ka për i me, kur për rena, s'di gjo kë, po kështu së dek, ja. Po në më që ku lidhje që u dekaj? Po, vëd. Shkoj bre por zotin, ta kqyrim një herë o deka gjalla që është. Ha! Ha! Ko mëre? U mronë me valloj. Baba, a marrë një shtollë të gotë. Mi prej, qëto mi prej, për shtujt me këqyra gjallë. E qi. Ku, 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 qka s'ni njeri, qka s'ni njeri. Po në më po, po që ku lidhje më që u dekaj? U dek, u dek. Qysh be qa ka lidhje? Boba jam është u dek këtë dhe thojnë holke, u dek livadh me po kur kush ish. Pa me dek, u dek livadh, se ka mujtë me dekën më telja, dhe sa plakët e dek më tel, bre. S'ka dit, kjo var leo, për s'ku dek livadh, se me dek më telja, të të knau si për dis livadh. Qa të thonë bre? Qa të Reshët. Bëlja, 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 bëlja këto. Pa bëdolle, shë. S'di qatë mora. Aj, tash kjo ja nisë mos me po. Gjithë syza, da bëdo, gjithë syza, gjithë syza. Hej, hej, hej. U dël. Ku, ku, ku hëmzoni taksirati me ta. E patëm gjenë shpi qëre ku u Se bodhe. s'she bo kë mirë. Qështu kur t'i hek syzat, ka dole, se s'she. Ha, shkojmë këqyre marë gjalla i dekt. Nuk ngërshi mune. O, hajde me mu dresh që jo, hong, se ma mirë o konë me pa dek, jo tonë, që to se qka më ka gjithë mu me juve më kesh liru. Ec me mu! Ka dalë e gru, ka dalë, ka dalë. Ka dalë e gru. Ata kona me A hic për tu këtë sha? Jo, hec! Qau bo? A, bo! A, ma më gjesh! Po, po, s'ka për bishu. O, po më gjesh, bre. Pse, bre, po më gjesh? A, bo, bre. O, po më O, bob. A je gjallë, ku, ku të ku dek, boba. Na të thirrje edhe unë nashta më një. O, babë gjysh, a je gjallë? Ka dalë Ka një dalë bre. bre se boba të ku dek. O, bob, bob. Qe, u knaq. Ja ku pa deki të rëpët. Merja, babë, se ty të bjen. Merja. O, bob. Bob. Ja, të ku dek. Për hiqet. Të ku dek. O, babë gjysh, a qu kallëzëm ku i ke lënë porët? Qu e babi ka porët? O, o, bob. Ku i ke lënë porët, bob? O, bob. Qu më rehu të zona, qu. Vët, e, e. Bob, a gjallë dia? Gjysh, a gjallija? Po për juve, isha dek, kush s'po më kqyrë mue, hiç. Kush o ky? Nona jote, a pe sheh? Nona jem, s'ka pas mjekër. Kush je ti? Unë jem Xeni. Cili Xen? Qaj se... Jepja syzat, jepja syzat. Zen, zen, Jepi. nale. Ku, hu.